duat të pyes pak buket, sepse kur jemi pasur në Skype në fillim të kësa historie, në pritje të Molivës për të mbritur në Shqipëri, Aina ka thënë që kjo histori ka nisur si alarm nga Bani, që ai përfaqëson si drejtor ekzekutiv, për shkak të një denoncimi anonim, apo jo, zoti Puket, që ka mbritur në zyrat tuaja, ka qenë një denoncim anonim që ju lajmëronte ju se kjo sasi mbretjesh po dilte nga Shqipëria dhe ishte, le të themi, e palishme, rrezikshme etj etj. Tani, për sa kohë ka një proces hetimor? E para, ju e keni deklaruar këtë publikisht. A ka ardhur prokuroria tek ju tua kërkoi të paktën këtë material denoncues, qoftë edhe anonim, apo a e keni dorëzuar ju vullnetarisht në prokuroria? Do t'i shërbente, besoi kjo prokurorisë më pas për gjithë hetimin që po bën në raport me gjithë këtë histori. Çfarë kontaktesh keni pas me prokurorinë shqiptare, nëse ju ka thirrur apo i jeni ofruar me dokumentacion? Përveç asaj që më thatë pak për para, që prisni që prokuroria t'ju lejoj ju që t'meni një kampion. Yes, from the very beginning we reached out. Që për fillimin ne kontaktuam ministrin e mjedisin, autoritetin përkatë përsa i përket konventën së Bazelit, dhe ajo na përgjigj dhe na tha se nuk kishin ndonjë njoftim për eksportime të tilla, nuk kishin informacione të tilla, dhe po ashtu ata na treguan bashkëpunim në këtë drejtim. Megjithatë, në një pikë të caktuar, zonja na tha që ishte prokuroria e cila ishte përgjegjëse dhe po hetonte, dhe unë nuk mund të them as informacione për këtë gjë. Ju mund të mendoni që prokuroria Durrësit do të na kontaktonte për të na pyetur se çfarë dinim ne, që pse kishin këto dyshime, se cilat janë provat tona. Megjithatë, çka tillë nuk ka ndodhur. Ministria e Mjedisit është duke thënë se prokuroria është përgjegjëse e plot dhe nuk kemi fare të bëjmë me këtë proces. Pra ne presim që prokuroria do të na kontaktojë. Kjo do të ishte diçka me mend, sepse ne jemi ata që nisëm te histori pas konsideratave të ndryshme, pas si u menduam gjëre gjatë, pas si kryem analizat tona dhe duke ditur situatën kineze, duke ditur se ne patëm prova se mbetje do të ishin të rezikshme. Pra ne mendojmë që ishte rezikshme për të ngritur alarmin, ne mendojmë se diçka e tillë ka ndodhur për një kohë të gjatë, kjo është thjesht maja e icebergut dhe mbetje të tilla janë gjeneruar me sasi të mëdha dhe duhet të shkojnë diku. Pra, shumë e rëndësishme që ne të shkojmë në fund të kësaj historie dhe shpresoj që prokuroria të na kontaktojë. Shpresoj që ato të bëjnë kampionimin organik dhe për metale të rënda dhe të kryejnë një analizë të mirë të përgjegjshme, pra të ndajnë kampionin siç duhet, që t'i hapin në sy të publikut në mënyrë që njerëzit të kenë besim që analizat kryen siç duhet dhe askush nuk po manipulon me përmbajtjen e kampionimit të përmbajtjes këtyre kontenjerëve. Kjo është jashtëzakonisht shumë e rëndësishme, siç shikohet në emisione televizive. Kjo çështje politizohet dhe shumë e rëndësishme që askush të mos ketë dyshime në fund të ditme që analizat e kampionimit kryhet sipas proceseve standardeve. Dhe nuk kemi të prova se këto janë të rrezikshme, ne mendojmë që janë të rrezikshme dhe është shumë e zakonshme për mbetje të tjera pëplurë të tilla që të jetë rrezikshme, mund të shikoni edhe në Google, dhe të gjithë ekspertët thonë që janë të rrezikshme, nuk ka dyshime. Madje unë çuditen që kemi një ekspert i cili mendon që nuk janë mbetje të rrezikshme. Megjithatë, nëse kjo është mbetje çeliku pluri hol në formë pudre, atëherë është patjetër pa dyshim mbetje rrezikshme. Ka shumë mbetje kimike të cilat njerëzit harrojnë se janë dioksina dhe mbetje të tjera organike të cilat janë dotës, klorheksabenzin, hidrokarbonet të tjera të cilat janë kancerogjene. Pra është me rëndësi shumë të madhe që komunikimi të jetë transparent. Të kemi transparencë të plotë dhe të shkojmë në fund të kësaj situate. Okej, dua tani nga regjia që të na sjellin në vëmendje disa shpjegime edhe momente ku është ndalur vetë ministri i Turizmit dhe Mjedisit zonja Kumbaro në një nga komisionet hetimore, apo ka bërë disa cilësime ose disa ka tërhequr vëmendjen për si duhet i trajtojmë këto mbetje në kuptimin e terminologjisë, dhe më pas dua një koment nga zoti Puket për para se të shkoj në publicitet pas pjesës parë. Nuk ka folur asnjëri për mbetje toksike dhe është e padrejt, madje do thoja e pafalshme, që ne të hedhim në publik fjalë të cilat krijojnë panik
Ne jemi përgjegjës për fjalët që themi. Fjala mbetje toksike nuk është në asnjë nga letrat apo dokumentacionin që ka qarkulluar, qoftë në agjencinë shtetërore, qoftë pranë prokurorisë. Çështja në fjalë është sot objekt i hetimit të prokurorisë së Durrësit, agjencitë e Ministrisë së Turizmit, ku do të depozitohen kontenierët, të cilët janë të dyshuar si mbetje të rrezikshme. Kujdes, mbetje rrezikshme do të thotë mbetje toksike. Pra të mos abuzojmë fjalën. Zoti Puket, po më pas do t'jap edhe të tjerë të ftuarve të panelit radhën për një koment. Ku ndryshon një mbetje toksike nga një mbetje e rrezikshme? Pse kur nëse themi toksike, si thot ministria, ne e kemi kaluar vijën e kuqe dhe nëse themi mbetje të rrezikshme, ne nuk përhapim panik. Pse përhapim panik duke thënë toksike? Mbetjet e rrezikshme në vetvete, a janë mbetje toksike? Na sqaro pak të punën e terminologjisë. Dhe paka shumë komentin e saj. Yes, sure. There's very little difference between hazardous. Ka një ndryshim fare të vogël midis mbetjeve toksike dhe atyre të rrezikshme. E rrezikshme është më gjithëpërfshirëse dhe përfshin gjëra të ndryshme si materiale shpërthyese për shembull. Pra, disa mbetje të cilat janë të rrezikshme mund të mos jenë toksike, por mund të jenë të rrezikshme për arsye të çuditshme. Po për të shkak të drejtës ndërkombëtare, këto fjalë përdoren në mënyrë të ndryshme. Ajo që ndryshon është nëse është mbetje apo është një material i rrezikshëm. Mbetja përkufizohet si diçka e cila shkon për të shkatruar apo për të recikluar. Nëse shkon në destinacion të tillë, pra për shkonte në Tajland me arsye, le të themi, për riciklim, atëherë me patjetër që është një mbetje. Pra, qoftë diçka e rrezikshme, pra njerëzit e dinë nga mënyra si pranohet nga furrat elektrike, pra plurit se cilë përmbahet dhe ka për të recikluar, është e rrezikshme sipas ligjit dhe konventa e Bazelit e konsiderohet të rrezikshme. Dhe në rastet të tilla ju duhet të keni një proces të plot njoftimi dhe aprovimi nga autoriteti mirëpritës, pra nga Tajlanda dhe nga Shqipëria. Këto dy shtete duhet të komunikojnë dhe të thonë: ne jemi duke dërguar këtë material, a e pranoni ju? Dhe vetëm nëse ju e pranoni, ajo ka për të ngarkuar në një anë dhe ka për të shkuar në Tajland. Ky proces nuk u ndoq, kjo gjë nuk ndodhi. Pra kjo e bën atë një mbetje të rrezikshme dhe duhet provuar që nuk është rrezikshme. Ne mendojmë që është rrezikshme. Ne dimë që materiali në Kinë është i rrezikshëm. Ne duam kampionin dhe duam të jemi në gjendje që të veprojmë me tej në mënyrë që sigurojmë që kjo të mos përsëritet. Kjo është pjesë shumë e rrezikshme, nuk duhet përsëritet. E kuptoj. Muçollari, ke një koment për qarimin, cilësimin e zonjës ministra? Po, patjetër që kam një koment, se në fakt që kur e dëgjova për herë të parë më krijoi një formë revolte, një acarimi të tmerrshëm se mirë që faktin që zgjedh të injorojë informacionet e ardhura nga shkenca. Ndryshe nuk ka informacion për çështjen ose e përdor. Por gjendja e arrogancës për të shprehur ndaj një çështje kaq sensitive, ndërkohë që ministra në fjalë duhet të ishte përgjegjëse këto momente për zbatimin e kontratës dhe licencës që i ka firmosur Sokoli SHPK. Ajo nuk e ka kryer detyrën dhe përveç se nuk e ka kryer detyrën, nuk ka fuqinë për të sqaruar publikun. Nuk ka informacionin ose s'do ta thotë informacionin për të sqaruar publikun dhe patjetër gjen kohë për të na sqaruar se si bëhet një byrek në Gjirokastër dhe nuk gjen kohë për të na sqaruar për një çështje kaq sensitive dhe sillet me arrogancë duke mos dhënë transparencë dhe duke u sjell si gjithmonë jemi mësuar tashmë ti shohim për një çështje kaq etike që mund të jetë lidhur jetë njerëzish, që mund të jetë lidhur mjedisi shqiptar, uji shqiptar, toka shqiptare. Pasi faktet po nga tregojnë, po nga sugjerojnë që bëhet fjalë për mira ton, që pas kanë qënë në tokën ton, nga kanë ardhur këto. Kush i përpunon? Si bën industria të themi e çelikut, të zem, nga kanë ardhur? Pse nuk është djegur një protokoll strikt se si duhet të ndryshë? A janë magazinuar si duhet? Po pa diskutim, se ka dhe provat pa funde, po të jysh kësaj, ka dhe provat pa funde për një fshat vogël që vetëm 200 ton po elmojnë gjithë fshatin në Elbasan. Janë 200 tonë mbetje toksike, të cilat janë po afër një shkolle dhe janë rritur sëmundjet në mënyrë në Palës, mos ka Palës. Në Palës. Në Palës. Ministra në fjalë. E njeh si histori? Unë nuk e kuptoj se si e gjen forcën për të sjellë aq arrogante, ndërkohë që ajo sot nuk do të ishte në detyrë.